Ish kryeministri Sali Berisha thot se ushtria shqiptare ndodhet në kolaps pasi gjysma ushtarëve kanë dhënë dorëheqjen. Sipas tij, shkak është bërë pagat e ulta dhe kushtet e papërshtatshme të punës. Këto fakte Berisha i ka konkretizuar duke postuar mesazhin e një oficeri të Ministrisë së Mbrojtjes. Ish kryeministri Sali Berisha thot se ushtria shqiptare ndodhet në kolaps pasi gjysma e ushtarëve kanë dhënë dorëheqjen. Sipas tij, shkak janë bërë pagat e urta dhe kushtet e papërshtatshme të punës. Këto fakte Berisha i ka konkretizuar duke postuar mesazhin e një oficeri të Ministrisë së Mbrojtjes. Në këtë mesazh shkruhet: "Përshëndetje, doktor, jam oficeri i Ministrisë së Mbrojtjes. Gjendja katastrofike e forcave tona të armatosura më detyron t'ju drejtohem me këtë mesazh. Ushtria jonë sot është në gjendjen e saj më të vështirë në të gjitha aspektet dhe në të gjitha fushat. Aktualisht më shumë se gjysma ushtarëve kanë dorëzuar dorëheqjen e tyre pranë komandave, por ato nuk ju pranuan dhe ata për shkak të kontratës qëndrojnë në detyrë krejtësisht të pamotivuar. Dorëheqjet e tyre lidhen me rrogat fare të ulta të ushtarëve dhe kushtet krejt të papërshtatshme. Oficerët gjerë tek ata të lartët punojnë pasdite si roje sigurie ose barmen apo kamarier në lokale, bare, restorante, sepse rrogat e tyre janë të ulta dhe nuk përballojnë dot kërkesat familjare. Shumë e keqe është gjendja në flotën ajrore dhe detaret ushtrisë tonë. Bern ka investiguar dhe ka bërë publike para 10 ditësh fenomenin e mos funksionimit të flotës ajrore dhe detare të ushtrisë shqiptare si vend antar i NATO-s. Asnjë helikopter, përfshi dhe helikopteret Cougar, që janë bler 10 vitet e fundit dhe kanë kushtuar mbi 100 milion euro, nuk ngrihen qoftë edhe një minutë në ajër sepse janë jashtë gatishmërie. Kjo u vërtetua dhe vitin që shkoi, ku gjatë të verës kishte me qindra vatra zjarri dhe flota ajrore shqiptare nuk u ngrit qoftë edhe për një minutë për të fikur zjarret, por u desh t'i kërkojmë ndihmë mekanizmit të mbrojtjes evropiane. Po kështu është situata edhe me flotën detare, ku asnjë anije luftarake nuk është në gatishmëri. Prej 3 vitesh asnjë helikopter apo anije luftarake nuk janë në gatishmëri dhe një gjë të tillë e raportojnë në buketinin ditor të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare."